telefonat për mëngjesi? Mirë mëngjes, telefonata. Alo, mëngjes, Anton. Kush jeni nga Fisni? Nga Korka, nga Korka, të flasë. Po, urdhroni. Urdhro, do të flasësh apo jo? Okej, okay, mirë. Jemi me figurën e Florës. Djalo. Mirë mëngjes, mirë mëngjes, Aldo te nga Flora. Sa bëhet ande? Prekur distri, po ne pak a shpëm këtë që ti vazhdo pak ajo. Distri i thonë... Si i thonë? Trafiku i mëngjes, zhdur me mëngjes, distri i thonë, po shpëm nuk përste ka në një... Si i thonë, zgjadit, të orari mëngjesi. E kuptoj. Por shpëm, dhe përgjishme jam mirë, me atë problematika tona si gjithmonë që tjetë, por kemi një vajzë aldo në... Kemi? Në Vlorë, dhe ka vendosur që do të martohet këtë vit me se zbën. Po mi në regull, të martoni, qa ka? Po mi në regull, do të martohem ne, po shko kushe keqa se përvel të ka një kusht të vogël, do më thëj që betoj, edhe po ta themu në është i zishëm, do është vjalli që do martohet, do më të lidi jetën, do është të jetë nga, do më thëmë, kriptarë, po shkë të baroj në Gjermani, Spanjë ose Angli. So, këto tre vënde? Në një nga këto tre vënde. Po pëse këshu? Po nuk e ti ndoshta është mërzitur Cukuri, Shqipria, vëndi Kuria. Se mund tjetë edhe në Chicago më shumë, apo s'duhet? Po pita, jo është akoma më mirë, po ne po flasim për to vënde që të patëm i kemi të arist me leta themi. E kuptojnë. Po, por që nuk e ti, vajzat do më thënë ka pasur dhe shumë kërkeset të tjera më për para, do më thënë nga qunat tjerë, do më thënë edhe ka që ka njëtuar jashtë, por që nuk e ti pëste në atë koj ka bërë shumë refuzime, nuk e kuptoj pëste, nësa tani ka vendosu, do më thënë, duke pare dhe, po, më thuaj. Jo, në regull, në regull, po patëm në një gjë, do më thënë po i themi, tjetër. Po, po, normale, normale, ndërsa një sotri Aldo është në një halë edhe kjo ishte në një halë, të më të matë pavashpiste. Po, para disa kohëve, do më thënë, disa viteve, zotria ka iku në Amerikë dhe shtëpin që ka pasur të pjen e ka dhënë me qëra. Mirë, po një zotri, do më thënë, dhe kuj, tili vinde nga jashtë, është futur në të shtëpi, por ka shumë një linqë, shtëpishtë të zotria, do më thënë. Për nësë përri mbi 20 vite në atë shtëpi, ajo shtëpi bëhet i jotja. Këtë e pronë e jotja, se ti ke investuar aty, ke bërë aty, mirë po zotria tani ka vendosur që të këtë nga Amerika, dhe të jetoj këtu në Vlorë. Mirë po zotria nuk ja je për në shtëpi, në thosh, në shtëpës të është e imja, kam investuar, kam vendosur, kam investuar. E qartë, e qartë. Ka bërë dhe një disa dokumentacionet të tita ajo të gjithë, ostaj që ti procedohet. Tjetër Flori, kemi? Kemi dhe një, po kemi dhe i lajmë të fundit, atë po kështë një lajmë të një mund të ushtrum i qëtëdisë në shumë të thanti, të rendjesme një zëtri, do më thëmë pastri, kishë bërë disa pastrime aty në shtëpinë, aty për këtë shtëpi, ato private, si i thonë, dhe ishte mbedur bista e kurishte dhe tonë që t'i shiste në këto zonë në shpite, do më thëmë, në këto vëndë të shpite, në më dhe i kishë shkuar aty, e djali, ja kishë peshuar dhe i kishë thënë që t'i hapte, që t'ja shikonte, që a ishin e kura, apo që far ishin. Në momenti që e ka derdhur atë, e ka hapur atë qestën, ka parë që në fund të qestës ka qenë një nga ato granatat e dorë. Jore! Po, edhe të në tani që ku i mbajnë në njerë dhe në... Po, e mbajnë njerë ju pa granatë si mund dali gjyre, po. Pas të? Edhe në momentin që zotria, do më thënë, i ka hapur ato për t'i parë djali, aty do më thënë ka parë që atë djali që ishtë ati, ka pashin ka shtirë një granatore, ka bizletuar, do më thënë, në fillime atë, zotria, do më thënë, ka dash një gjësti, esti a i ta mërë të mështes, për dhe në më pas, do më thënë, pas një debati ka ardhë policia, që e ka arestuar zotri. Normal. Duke marë edhe atë granatore vogull si për prove. Po, qa i thaj, që e kam për përdorim vetë jakë? Po, përdorim vetë jakë, më ka ngellu shtë nga... Vite dhe kaluara që ka 97 dhe aty e thash ajta kam që dua më. Në falë, po si mund darë në gjiro pa një granatë për vete? Që ka nartë kohët, apo ja? Ti unë s'te kuptoj për ta një është pak, një është pak. Dhe gjesht a ke dy gjepa një në të majtë një në djallë, ku ti mbanë një top. Me vete mbanë kuletën, mbanë patentën, mbanë këtë ID card, dhe më thamë që është ajo kartën në identitetit. Mbanë një USB, se nuk i dijet, me punë rajemi, mbanë një granatë, ta ketë për qef. Për shokët, qa të bëj, duaj me granatë? Mira, jo është tjetërishë. Jo se thoni ju që
Jo, po, u ka filani me armë stota me thike. Smile, më thika, thika ka qenë kone së në periut. Thika ka dalë, ka dalë nga moda. Një granat, ha? Duhen, duhen, në fakt, du janë njera që duhen, se si dije, do më thonë, se fartë në dotë. Nuk është përshë... Po shabu, edhe vend, kthesh nga puna ta zëmë, merë, nusë në telefon, duhet marë në gjë, merë dy ujë, merë pak domate, sa për salatë, merë një granata kemi, se mbaroj kë kishim. E, po, jetë, kjo është jetë e fundit, që i thonë. Mirë, Moxhan, suksese në jetë, suksese në jetë.